Durrësi do të ketë një port jatesh. Ministri i Transporteve, Edmond Argjinasto, ka firmosur marrëveshjen me kompaninë Albanian Bay Marina, ku pritet që në pjesën veriore të portit të Durrësit të krijohen kushtet për ankorimin e jateve. Ministri Argjinasto tha se ky port do të ofrojë më shumë mundësi zhvillimi për turizmin dhe pritet të ndihmojë edhe punësimin në qytetin e Durrësit. Është një port i rëndësishëm sepse së bashku me portet e tjera që po ndërtohen sot në Shqipëri, do të ofrojë një sër shërbime të rëndësishme për industrinë turistike, veçanërisht për marinat. Shërbime të cilat në Shqipëri janë akoma në fazën fillestare. Të sjellë edhe angazhimin e mjaft punëtorëve, mjaft punojësve, inxhinierëve, punojësve, duke u bërë kështu edhe një mundësi për punësimin e tyre në qytetin e Durrësit. Ky investim kap një vlerë prej 15 milion dollar dhe pritet të ndërtohen një sër objektesh pranë portit të jateve.